Në prag të festave të fundvitit, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka shtrirë aksionin edhe në qarkun Elbasanit, ku janë kontrolluar tregjet e hapura, supermarketet dhe thertore. Si pasojë inspektimeve të fundit, janë bllokuar një sasi e konsiderueshme ulli i konservuar, pasi u konstatua prezencë bakteriale, si edhe janë gjobitur disa subjekte. Nga kontrollet e ushtruara kemi konstatuar një sasi produkti ulli i konservuar, i cili është i patriketuar, nga ana jonë është masa e bllokimit të produktit. Ne kemi gjetur problematikat tona në drejtim gjumërshmërisë së produktit, kryesisht në mos pasjen e fletës analizës dhe mos përputhjet e fletës analizës me produktin që është gjetur në supermarket. Përveç cilësisë së produkteve ushqimore që hidhen në treg, një nga problemet që hasin më së shumti konsumatorët në prag festash është edhe ngritja menjëhershme e çmimeve, e cila edhe këtë fundvit ka kapur trendin.